Djaloshi në këtë fotografi nuk ishte fëmijë edhe aq i zakonshëm. Ai me 16 vjet po ngrihej për t'u përgatitur për të ardhmën e vendit të tij. Në vitin 2004, kur doktoroi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, formimi i tij akademik u vu në shërbim të ëndrrës së kahmoçme. I u betua vetës të kthehej në atë dhe për ta ndërtuar një të ardhme më të mirë për vendin e rrënuar dhe qytetarët e nënçmuar. Korabi sot dëgjon dhe punon me bashkëqytetarët e tij. Studion çdo propozim për përmirësimin e Prishtinës. Inspiron bashkëpunëtorët dhe motivon qytetarët. Që pas fitores së tij me 3 nëntor, Prishtina të frymoj ndryshe. Korab Seydiu, për ndryshe.